Vazhdim pyetjen e radhës, thotë jam një vëlla musliman, elhamdullah, që disa vite jam udhëzuar që nga fëmijëria. Mirë po, po më mundon një gjë. Jam shumë I dhënë pas veturave. Kam dëshirë të kem një veturë, sepse kam nevojë për të, për t'i kryer punët e shtëpisë apo edhe të përditshme. Mirë po më frikson fakti se mos më ka hyrë dynjaja në zemër pasi që shumë I shikoj ato dhe më pëlqejnë. Kjo pyetje ndërlidhet me dy aspekte. Fillimisht do thotë them se është do thotë një karakter I mirë që njeriu kohë pas kohë ta vlerësoj veten e tij, do thotë se ku është edhe çfarë është gjendja e tij. Për arsye se preokupimi I tepruar I njerëzit me knaçësitë dhe me aspektet materiale të kësaj bote detyrimisht e bën atë që të harroj do thotë ajo çka është e përhershme dhe ajo për cilën është krijuar njeriu në këtë botë. Pra me një fjalë dhënja e tepruar para knaçësive të kësaj boteve të mirave të cilat ka mundësi ti shijoj njeriu në këtë botë, mund ta bëj atë që ta harroj do thotë përkushtimin ndaj Zotit të Madhërisëm dhe rolin e tij për çfarë do thotë jeton njeriu në këtë botë. Prandaj kjo do thotë është aspekt pozitiv për njeriu që kohë pas kohë të mundohet do thotë ti vlerësoj gjërat edhe ti shikoj pak me një sy se njeriu pavarësisht sa do të kënaqet në këtë botë, sa do të jetoj dhe sa të mira dhe sa do që pasuri do të ket apo çfarë do malli që do të ket, ai duhet ta kuptoj se pas një kohë të caktuar, pavarësisht a do të jetë 20 vite, 30, 40, ndoshta më së shumti 60 apo 70, ai do t'i lej ato gjëra dhe do të shkojë nga kjo botë, do thotë duke mos marrë me vete asgjë përveç veprave të tij. Duhet ta mendoj këtë njeriu kohë pas kohë për arsye se ka nevojë për një rifreskim, do thotë edhe për një përkujtim. Në anën tjetër, edhe Allahu I Madhërisht nuk e ndalon njeriun që çijoj do thot knasit e kësaj bote ashtu siç e urdhëron Allahu I Madhërisht besimtarët wala tansa nasibaka min ad-dunya dhe mos e harro do thot Allahu I Madhërisht do thot në Kur'anin famlar thot dhe mos e harro do thot hisën tane apo pjesën tane do thot të kësaj bote me një fjalë do thot knasit e kësaj bote kështu që njeriu do thot nuk duhet të jetë asket në kuptim do thot të përgjithshëm që ta ndaloj veten nga të gjitha knasit e kësaj bote. Asketi në kuptimin e islamit është ai njeri I cili jo nuk knaqet me dhuntit e kësaj bote, asesi nuk është për qëllim asketizmin në islam kjo. Asketizmi në islam është që knasit e kësaj bote mos tjenë për të shkak që ai të largohet nga besimi I pastër dhe nga përkushtimi I Zotit të Madhërisëm. Ai njeri që arrin, do thotë, ka pasuri, mirë po krahas pasurisë është I përkushtuar ndaj Zotit të Madhërisëm, ai njeri është asket. Për arsye se ajo pasuri nuk është futur në zemrën e tij, nuk është futur në zemrën e tij për arsye se zemra e tij është e mbushur me besim dhe me iman. Pra ky është asket me plot kuptim të fjalës. Edhe në këtë rastin konkret do thotë ky djalë I cili mund t'i ketë preokupim do thotë veturat e kështu me radh, themi se nuk ka të keqe që njeriu do thotë të ketë dëshirë të ketë makinë posaçërisht në rrethanat e kohës bashkëkohore kur kjo është bë do thotë një domosdoshmëri pothuajse për faktin se nuk është tash makina sikurse kohrat e kaluara si një luks, mirëpo është një nevojë për cilën spaku një familje është e nevojshme do thotë për një veturë për të kryer shërbimet e tij. Prandaj nëse në rastin konkret ashtu siç po kuptoj, nuk mendoj se kjo është do thotë prekupim I tepruar, përderisa është do thotë me atë ai synon do thotë realizimin e do thotë punëve dhe nevojave të cilat I ka në këtë botë. Zoti e di më së miri.